Pritet që me nisjen e sezonit turistik veror, të rritet edhe numri i bizneseve që ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë bregdetit të Durrësit. Riaktivizimi i subjekteve sezonal do të sjellë rritje të numrit të bizneseve që operojnë në qarkun e Durrësit. Drejtoresha e Drejtorisë Rajonale Tatimore në Durrës ka bërë me dije se gjatë këtij sezoni pritet riaktivizimi i më shumë se 1000 bizneseve sezonal. Është bërë riaktivizimi që është një formë ndryshimi të statusit për subjekte që janë sezonal. Ka një numër të prapër që themi? Subjekte turistik? Durrësi ka rreth 1000 subjekte turistik. Vetë qyteti jonë është një qytet që edhe pse nuk mund ta kufizojmë si numër, të gjitha subjektet përfshihen në rreth këtij aktiviteti në sezonin turistik. Pra të gjitha aktivitetet janë në funksion të turizmit. Inspektimet në teren kanë filluar për gjatë këtyre ditëve dhe në fokus të tyre janë bizneset e paregjistruara, moslëshimi i kuponit tatimor, kasat mbyllura, monitorimet të xhiros dhe rivlerësim. Gjatë kësaj periudhe, si grupet e ngritura nga Drejtoria Rajonale Tatimore Durrës, ashtu dhe grupet e Drejtorisë së Hetimit Tatimor, rajoni qendror dhe të Tax Forces, do të përqendrohen kryesisht në zonat bregdetare të Durrësit dhe Kavajës. Apeli që Drejtoria Rajonale Tatimore i ka drejtuar tatim paguesve është që të deklarojnë xhiron e realizuar nëpërmjet përdorimit të kuponit tatimor, si dhe të deklarojnë të gjithë të punësuarit gjatë sezonit turistik. Është kthyer në tradita shmë kryesisht në plazhin e Durrësit të hapen biznese të reja me natyrë ushqimore si restorante, bare apo fast food, pasticeri lokale, markete, si dhe dyqane veshjesh verore me artikuj të ndryshëm edhe për fëmijë, por edhe hidrosanitare e materiale të shumë llojshme shtëpiake.